Mirëmëngjes, Flora, mirë se erdhët në studion e emisionit tonë. Mirëmëngjes, Gonxhe, faleminderit. Është kënaqësi që ju kemi sot. Gjithashtu edhe për mua kënaqësi jam këtu. Edhe më kënaqësi të flasim për një intelektual të një kohës tjetër, por që është një nga më të rëndësishmit, një prej inovatorëve më të rëndësishëm dhe më interesant të vendit tonë, por që fatkeqësisht shumë pak dim për të, sikurse edhe për shumë të tjerë që ndoshta ne nuk është që i kemi hapshëm vëmendje apo duke pasur nga kohra të ndryshme me i ka mbulu disi haresa, por asnjëherë nuk harohen, kur e dim që kemi edhe pasardhës, ju jeni mbesa e mulla Hasan Masuricës. Tregona pak për shikusit se kush është për mua, lejo të them që ishte befasi, ta zëm që në Big Brother po fliste Getinjo për këtë personalitet poliedrik të kombit ton, e që do duhej ndoshta të flisnin institucionet. Kanë folur disa prej institucioneve, këtu kemi edhe dekorata, sidomos shtetit shqiptar, por jo asnjëherë mjaftueshëm, po besoj. Natyrisht, do duhej ndoshta historianët të merreshin më shumë me këtë figurë, vërtet që do të nderonte gjithë kombin. Mirë po, nuk e di, ndoshta duhen shumë investime, ta zëmë, ose po mendoj, duhen para për të shkuar e për të hulumtuar, sepse duhet të hulumtohet shumë në Stambol, edhe në Bulgari. Aty ku është të zëmë, po. Është kryesisht në Stambol dhe po ashtu edhe në Bulgari. Por nga cili vend vjen? Familja Masurica vjen nga Masurica, nga fshati Dlugajnic, afër Masuricës, dhe nga atje janë shpërngulur në Gjilan në vitin 1860, dihen rrethanat historike, para kongresit Berlinët, çfarë ka ndodhur atje, dhe nuk do t'ju humbim shumë kohë me histori. Kuptohet, për një pjesë që ndodhet në teknishe atje dhe nga vinë shumë njëse muhaxherëve. Natyrisht, dhe janë vendosur në Gjilan, do me thënë gjyshi dhe stërgjyshi Molla Hasan Masuricës, janë vendosur në Gjilan, e pastaj për shkak punës së tyre janë emëruar si mësues feje në vende të ndryshme të Kosovës dhe të pjesës jugore të Serbisë sot. Ka qenë vetëm 9 vjeç Molla Hasan Masurica kur ka ndodhur Kongresi i Berlinit dhe që atëherë ai kishte pyetur se babain e tij a mund të fluturojmë edhe njerëzit, a mund të fluturojmë si zogjt. Dhe që atëherë, do më thënë, është par interesimi ti për të zbuluar diçka, lodrat e veta i ka ndërtuar vetë, i ka bërë vetë, i ka konstruktuar vetë. Kështu që kjo është ajo çfarë ka ndodhë në filimet e ti. Pra që shumë shumë një ka shprej interesim për të kryuar diçka dhe ne normalisht kemi disa dhe prej krimeve që kanë vetur të këfamilia juaj. Po këto janë po shumë më vonë, shumë gjera kanë humbur dhe për këto e fajsoj familje natyresht dhe më vjen shumë keqë që nuk kanë qenë aqë të kujdes shumë sa ti ruajnë të gjitha. Janë pak gjera që kanë ngelur. Ajo që farë ne, do me thënë, këtë kemi mundur të bëjmë. Vllai im i ndjerë, Arsimi, ka investuar që të dalë ky libër, sa do i përkohë që është, me gjithatë thot shumë, sepse është indërtuar në bazë të rëfimeve të ish nxënësve të tij dhe të bashkëmoshatarëve të Molla Hasan Masuricës. Është bërë pak hulumtim, jo ashtë sa duhet, ka qenë autori edhe në Stambol edhe në Bulgari, por nuk është se ka mundur të bëj shumë. Pastaj ka shkuar edhe në Kairo për të dërguar disa nga gjërat që ky ka konstruktuar, ndë vërtet edhe që ka punuar, janë të zëmë, ka qenë një aty e ke në liber. Ishte një rës, apo jo? Po. Ishte kjo? Po, kjo duhet të jetë, lëvizja e planeteve, për të cilin, do me thënë, në Universitetin e Kairos dhe në Universitetin Amerikan, kanë thënë se është një punë shumë originale, por kanë ngelur atje dhe na vjen keq që ne nuk e di më ashtë ku është. Nuk është rikthyer pra asnjëherë në vend. Jo, nuk është rikthyer edhe shumë gjërat e tjera të cilat fatkeqësisht kanë humbur gjatë lëvizjeve edhe të familjes.
Por, po. Edhe lufta të ndryshme, luftat vështira dhe vështirë që kanë mbjetuar të gjitha. Po ndalim pak tek ajo çfarë ju keni dëgjuar dhe çfarë është edhe dokumentuar. Pak po flasim edhe për shkollimin e Mulla Hasan. Po. Mulla Hasan Masurica ka kryer shkollimin fillor. Nuk e di si quhet në turqisht ajo, po Sibian Mektebi, pastaj shkollën Rushdie, që ishte një para gjimnazi, me sa kam kuptuar, dhe pastaj Darul Mulaimin në Shkup, kjo ka qenë një shkollë e lartë për fen, për mësues feje, këtë e ka kryer me sukses të shkëlqyer, janë këtu të pakten, janë të regjistruara të gjitha notat që ai ka marrë aty, të më thënë, arabisht, persisht dhe lëndë të tjera, wow. Geometri, matematike, të gjitha lëndë të tjera, ka qenë ndërë nëzënsit më të mirë. Mësh matematikën e pas ka pas 7, që tjera nonëshe, djetëshe. Ma dje, me këtë rezultat, a i edhe ka fitu të drejten që është propozuar ma dje të shkoj në Kairo për studime, mirë po për shkak të rrethanave të kohës që mund ta merrni me mend çfarë kanë qenë ato, ai nuk ka mundur të vazhdoj tutje, por ka qenë ndër më të mirët edhe ka pas sens për sidomos. Unë para se gjithash mendoj se ka qenë konstruktor shumë i mirë, shkencëtar, para se tjetë edhe një hoxhë i mirë, natyrisht. Si mësues feje që e ka pas obligim që të mbaj mësimin nxënësit e tij. Ka pas, thuhet që këtu asa lezova dhon, gjithmonë ishte vazhdimisht duke krijuar, duke konstruktuar diçka. Gjithmonë madje të fshatarët atje jazinin për të madhe dhe thoshin hoxha ka lujt mendsh, kur ai ju ka thënë se po edhe njerëzit do të fluturojnë një ditë sikur shqiponjat, sepse ky kishte një huri të mjaftueshme për shkencën, nga se edhe baba, edhe gjyshi i tij, duke shkuar për tregti, sigurisht në Selanik dhe në Turqi, i sillnin libra. I sillnin libra të interesant, të vjetër, të cilët ky i lexonte me shpejtësi të jashtëzakonshme, sepse ky fliste disa gjuhë, fliste arabishtën shkëlqyeshëm, turqishtën, persishtën, pastaj bullgarishtën, rusishtën e të tjera të tjera. Ka folur edhe rrjedhshëm i ka folur shkrimin turqisht, por po ashtu edhe ka folur shumë mirë turqisht. Arabishtën, persishtën gjithashtu, po. Gjeografi, vizatim teknik, po përmendit disa prilionve, pastaj është arabisht me cilën është vlerësuar në notë maksimale dhe persisht e shumë gjuhë të tjera. Ka pasur një bibliotekë shumë të pasur, të cilën në vitin 1916, forcat bulgare, kur kanë sulmuar e kanë djegur gjithë fshatin, kanë djegur edhe atë bibliotekë, dhe ky ka arritur të shpëtoj vetëm 4 libra. Dhe njerëzit i kanë thënë, si nuk more diçka malë nga shtëpia, po more librat. Thot, jo, këto për mua janë pasuria ma e madhe. Por është interesant udhëtimi i tij, se nuk di sa kemi kohë që të flasim për këtë. Atë kemi kohë edhe 10-15 minuta adresat. Është shumë interesant udhëtimi i tij në Stamboll. I vjen ftesa nga Sultan Abdulhamiti. Por jo rastisht i vje ftesa, apo jo, pse erdhi ftesa? Erdhi ftesa sepse e ka ndihmuar për këtë Kamber Krasniqi, një myderez në shkollën në Shkup, ku ky i ka dhënë mësim edhe kanë qenë edhe miqtë të mirë dhe ai i ka ditur të gjitha zbulimet e tij, konstruksionet e tij. Dhe nuk e di si ai ka përcjell te sultani, i ka shkruar sultanit dhe për habin edhe të vetë gjyshit kur i vjen ftesa i gjithë Gjilani madje habitën si është e mundur, si ka ardhur kjo ftesë. Dhe aty i ipën të gjitha udhëzimet se ku duhet paraqitet tek kajmëkami i Gjilanit, që ai t'ia japin edhe paratë dhe t'ia bëj dokumentet për udhëtimin. Dhe ky udhëton në Stamboll, shkon në Dolma Bashqe, takohet me sultanin. A pas një pritje të jashtëzakonshme sultani për të? Absolutisht e jashtëzakonshme, sepse konsiderohej si një shpikës i jashtëzakonshëm dhe shkencëtar.
Pastaj aty i paraqet konstruksionet e ty, sidomos ata të interesuar për pushkën me 1.5-25 fishek. Mm-hmm. I ka pas të gjitha skicat me veti, edhe pushkët me veti, por aty takon edhe tre vendas të ti, të cilët kanë qenë truproja të sultanit, edhe pasi caktojnë ditën kur do të fillojnë punët për të bërë konstruksionet tjera e kudion. Dhe për bërë armatim në fakt për shtetin. Po, naturisht. Atëherë marrin vendim të tre bashk, duke e ditur se çfarë mund të ndodhë në Ballkan, se atëherë veç ishin vlimet e mëdha në Ballkan, kur filluan edhe kryengritjet edhe luftrat kundër pushtuesit Osman, atë perandorisë Osmane. Bëhet, kjo ka ndodhë takimi me sultanin në vitin 1905, dikun. Rrët ati viti, dhe këta vendosin që ta ndihmojnë që ky të ikë dhe të mos i lë këto në duar të turqëve, sepse do të përdoreshin pastaj kundër shqiptarëve, natyrisht. Sigurisht për me mbrojë gjithë popullin e ti, natyrisht. A i ka vendosë të largoj të heqë dorë. Atëherë vishet si një varfnjak, i merë me vete, është rrëfimi shumë i bukur për një skenar filmi, natyrisht, edhe armët i hedhë në Bosfor, ndërkohë që skicat i mban me vete dhe me 2-3 përcjellës të tjerë e dërgojnë deri në arrin deri në Bullgari. Mirë po, në Bullgari arrestohet dhe i amarin edhe skicat edhe e detyrojnë. Une nuk e di pse përmendet nga rrëfimtarët të cilët i ka marrë edhe autori, ambasadori rusë. Aty a i detyrohet të ato skica pastaj edhe ti punoj ato armët edhe nuk di pastaj po, sepse a i për mes atyre skicave kanë fillu konstruksionet të realizohen. Ku janë realizuar këto në Bullgari pastaj, më vonë, dhe më kanë marrë ato skica. Po se janë arrestu, po, natyrisht. Po, zëti Mulla Hasani ka punuar në ato skica në Bullgari? Ka punuar, po pra, aty edhe kështu që se disa muaj që ndronë aty, edhe detyrohet? Po, detyrohet, sepse është arrestuar a i. Dhe pastaj nuk di çfarë ka ndodhur, është pak erret edhe kjo pjesë, njerëzit më vonë kanë dëgjuar prej ishë nxënësve të ti, si kanë rrëfyer, kur është këthyer a i në Kosovë, kur është liruar dhe është këthyer në Kosovë, atë çfarë ka rrëfyer a i. Mirë po, prandaj edhe supozohet, po them supozohet që Kalashnikovi sot shumë, dhe më thënë ka drejt Getinjo, Kalashnikovi sot shumë mund të ketë prej ardhjen pikrisht nga skicat e Molla Hasanit. Getinjo veshë në performën e tokës nuk ka të drejt. Edhe pse nuk i besënën, po, natyrisht për shumë qka edhe, por mua më erdhi interesant kur dëgjova se kishte fole dhe për këtë personalitet. Por, qka unë do të kisha bën theksin gjithashtu në veprimtarine e Mulla Hasanit është edhe mësimi që a i zhvillon të menzënsit e ti. Po, pra a e është këthyr nga Bullgaria, është lëshuar dhe ka vazhduar të jetoj në Gjilan? Po, në Gjilan dhe në fshatrat e rrethinës ku ka qenë janë angazhuar si mësimdhënës. Po, mësuesi i fesë. Në shumë fshatrat asa jane, në Qarë, në Zarbinës, në Bresalës më duket, janë shumë fshatra në të cilat a i ka punuar dhe ka dhe në mësim të fesë. Por, atë që të regoj në mësus ishë në zënsit e ti, madje një fëmi të një ishë në zënsit e ti e takova në Australi, madje, dhe a i kur mësoj se unë jam besa e Mulla Hasanit, u gëzua shumë dhe filloj të më rëfej a i se qëfar i ka thënë babaj i ti, që pas mbajtjes e mësimit në të fes, a i u fliste në zënëzve për rilinda si tënë, u fliste për stamion, librat e të cilit i kishte, e kishte edhe alfabetarin që e të shoqëri Stamboli,
ju fliste për Jani Vreton, Naum Veçil Hargjin, ma dje, ata thoshin Naim Veçil Hargjin, do me thonë, jo, Naum, sepse ashtu e kishin dëgjuar. Pastaj edhe për shumë rilindas të tjerë, ju shpjegonte edhe për lidhjen e Prizrenit, për kërkesat që ata kishin. Do me thonë, ai përqëndrohej shumë në këtë pjesën kombëtare, do të thosha, edhe u bënte... Në personalitetet e shquara shqiptare. Po, natyrisht, edhe duke i thirë prindrit, duke bërë fushat, ma dje, në gjithë rajonin, që të hapen edhe shkollat shqipe, po dhe t'i dërgojnë fëmijët në shkollat shqipe. Fëmijëve u ligjeronte edhe pse ishte ndaluar, ai u ligjeronte në shqip. U fliste, ju shpjegonte histori, geografi, astronomi sidomos, se ka qenë njohës shumë i mirë astronomisë, madje si që thasha i ka bërë atë lëvizjen e yjeve e planeteve në gjithësi dhe është kjo po ajo simbolizon. Dhe nga viti 52 deri në vitin 1952 të erës sonë. Nga 52-ta në 1952 të erës sonë, fatkeqësisht ndodhët në Kairo, nuk e kemi pra, në vendin. Në Kairo ose në Amerikën, nuk e di, një profesor të, i Universitetit Amerikane ka marrë atje, nuk e di ku ndodhët, edhe vërtetën vjen shumë keq. Të gjitha këto jënë të bëra me dorë, të punuara me dorë, me një durim të jashtëzakonshëm. Ma djetha, po thoshin që njëri nga fshatare duke e parë çdo ditë në atë plevicën e ti, duke punuar vazhdimisht diçka, ta thoshte, po bëj diçka. Ajo diçka ishin pushkët ose ishte një peshore e sakt, ose orë muri, ose çfarë tjetër ka bërë mullirin për bluarjen e kafës, disa prej tyre madje i ka dhënë dhurat njerëzve që kanë kërkuar. Mandej Vincin. Ka qenë edhe mulliri për bluarin e dritrave dhe pastaj që kanë ndonjë e ka bërë edhe ndërimin e lumit që po. Do të ndihmonte pastaj. Sepse njifte shumë mirë fizikën ai. Ndërsa këtë balonën, do më thënë që aji e quan balon, e ka punuar në... Balon është fjallë për aeroplan? Po, për aeroplanin, fluturakën, fluturakën, ne i themi. Po. Me sa kam dëgjuar unë dhe thoshte baba im, i ka qenë shumë inspiruar nga Leonardo da Vinci. Dhe fluturakja e ti, e punuar aso kohe dhe duke u bazuar në to ai edhe e ka punuar këtë fluturakën e ti me 150 metra materiali bërë me dyll dhe i vendosur mirë bashkë me kovaqin e fshatit aty dhe njerëzit po i thoshin o hoxhë, si kur të kishe ardhë me bo një argat të na, po pe humbë kohën kotë këtu me këto gjëra. Se kanë kuptuar? Po, nuk e kanë kuptuar natyresht, a i ka thënë, së është gjëta humbë është një ditë, por është mirë të mos i humbë është kotë ditët e jetës, duke pas parasysh që a i punon vazhdimisht që nesër thot nëse sot s'më besoni, nesër do të më besoni pa tjetër për këta. Dihet gjë për fluturakën? Po, për fluturakën flasin njerëzit që e kanë shikuar si një gjë të jashtëzakonshme, ma dje duke thënë se djalli ka hyrë te hoxha, do me thënë se qëfar është ka bën ai dhe si është ka e bën këta. Dihet që djalli ti i parë, Muharremi, 9 vjeç, më duket ka qenë atë kohë, ka hipur në fluturake, e kanë pritur kohën kur do tjetë dhe me pakerë dhe si do të lëviz, sepse duke njohur fizikën, a je ka ditë se si do të, qka duhet, qfar kohë duhet mbretroj në atë kur do të provojnë dhe janë mbledhë gjithë fshati me pase qfar po bënë. A i e ka lidhë fluturakën në një hugar, në një farhuri aty, mirë po më pas duke menduar që do të mbajnë,
ka fillu më shumë erë dhe fluturakja veç ka është detyru kjo të alëshoj, sepse veç me bajta dhe këta, dhe ajo ka shku 50-70 metra lartësi, ka shku disa kilometra, dhe mezi e kanë gjetë djalin, pastaj ajo është mbajt for duke bërtit që ta ndihmojnë, dhe ka qenë një mërë sigurisht. Shumë interesant, unë thash për një skenar filmi, por punë shumë e madhe për studiuesit, të cilët mendoj që është koha e fundit ndoshta që të mbledhin materiale ose të shkojnë të hulumtojnë në Istanbul, sepse është e pamundur të mos gjendet diku në arkivat e perandorisë osmane, se hyrja ati të sultanin nuk ka mundur tjetë ka që thjesht. Ajo ftesë sigurisht duhet tjetë ndo një kopje, po them unë. Kene ndo një informacion rrëth arkivave? Jo, nuk di. Kene një uri, apo nuk di të asgjë? Po them, vjen shumë keqë, unë vetë jam gazetare dhe kam bërë kaqë shumë dokumentar për personalitetet të tjera, ndërsa nuk e kam bërë për gjyshin tim, duke menduar që baba jem ose agja jem nuk do të vdesin kur dhe unë do të kem kohë për të bërë diqka. Ose ndoshta dhe modestia ka po. Kështë një liber i vitit 1993, po jo? Po, por para kësaj ka pas një fejton në vitet 70, një fejton në rilindje, të po të njëjtit autor, edhe i cili aso kohë flitej shumë për te, po më pasëra, ndoshta dhe kjo modestia dhe familjare në ka kushtuar bajagi shumë, që duke menduar se të tjerët do të interesohen, do të bëjnë të tjerët diçka, ne të zëm jemi habit kur në ka ardhë kjo dekorate arte Shqiponjës për gjyshin me motivacionin për veprimtarin e ti patriotike dhe trimrin e treguar kundër pushtuesve bulgar, si dhe në vlerësim të lartë shtetror për kontributin e dhe në hapje në shkollave në gjuhën Shqipe në Gjilan nga presidenti Nishani. Kemi qenë të befasuar, vërtet, kur jemi ftuar, edhe sigurisht këtë duhet të kenë bërë institucionet komunale në Gjilan. Unë besoj Zoti Haziri të kenë dhënë këtë emër në mesin e shumë personaliteteve të Gjilanit që kanë kontribuar në hapjen e shkollave Shqipe në rajonin e Gjilanit. Shumë mirë që është vlerësuar, sepse ju thashë që nuk keni mundur të bëni ndoshta mjaftueshëm për shkak të modestisë, por ja që shteti shqiptar po bën. Po, shtesoj shumë që edhe Kosova të bëj diçka, ndoshta nuk e kanë. Ju thashë nisë ma ka qenë Lutfi Hazirit në kërëtuar. Po besoj. Por shtete... Edhe psa i nuk në ka thënë kur, por diri sa kanë qenë disa emrat të dhënë për ti... Nga komuna, ja. Po nga komuna, po besojnë, për ne ka qenë befasi, vërtet, kur kemi shkuar të amarim dhe jam shumë e lumëtur që baba jemi ishte gjallë për të pranuar këtë dekorat. Ne kemi bërë një farë përpjekje që të kontaktojmë drejtorin e muzeut të Prishtinës, të Kosovës, aso kohë Skënder Boshtrakaj, sa ishte baba im gjallë, dëshëronte që pak gjëra që ka, të mund t'i ofrohe një kënd i vogël të ekspozohen në muzeun e Kosovës. A i premtoj, por nuk realizoj gjë, ndoshta kishte shumë obligimet të tjera, por pasta ju ndrua në drejtorë dhe ne nuk është se kemi kontaktuar më dikë. Bani njëherë, vëshiruan i mirë, këto ajtë sa kanë vjetur, janë shumë interesante. Janë interesante se janë të gjitha të gdhendura, unë nuk e di të zëmë këtu qka paracitet këtu, ose qka ka... I ka hulumtu dikosh, ka kërku dikosh nga studiuesit të shot, i ledzoj. A i atëherë, drejtori i muzeut, tha se ne do të formojmë një komision për të parë edhe ndoshta vjetërsine e tyre, por nuk e di, nuk e bëgjë, nuk i kërkuan më, ose asë nuk i kanë partë, të them të drejten. Por Molla Hasan Masurica për kohën ishte një mas për dijen. Do me thënë, ata për një njeri të menqur do thoshin, au, i menqur si Molla Hasan Masurica, do me thënë. Krasimi. Apo një mas matje, do me thënë, për dijen ishte. Por, ka të them, këto mundësi kanë qenë.
Mm-hmm. Për kohën, a i ndoshta do t'ishte vërtet, po të ekzistonin këto media, po të ekziston rrethana, rrethana të tjera. Rrethana dhe vendi, sepse në njëtën kohë ka pas edhe shumë hulumtues, shumë shkencëtar në vendin, në shtetet ndryshme, që kanë arritur të dalin në pa dhe të përmendën dhe të flitën gjithandej, të njojmë edhe sot ne në përbot, por ndoshta vendi jo rrethana. Rrethana, po, natyrisht, në cilat kanë qenë. Ka qenë më vështirë. Mirë, zonja Flora ka qenë kënaqësi shumë e madhe që ju kisha sot në studio. Faleminderit shumë për gjithë kontributin edhe për emisionin ton. Një falënderim special për gëtimin, edhe pse s'na shë. Por kur dal nga emisioni, më qenë se ka zbuluar, ka vënë në pa dhe ka përmend, ka përmend si emër dhe ja ku jemi ne sot këtu për të biseduar edhe për më shpresu që herën tjetër do të bisedojmë për një hap të radhës që do të merret edhe nga hulumtuesit dhe nga vendi jon drejt këti emri të madh, me se ndohet të mburëm e të gjithë. Natyrisht, unë shpresoj shumë që edhe Muzeu i Kosovës do t'interesohet për këto pak gjëra që ne kemi, por pse jo edhe institucionet tona shtetërore të ndoshta ta kujtojnë si që ka bërë edhe presidenti Nishani, sepse kjo figurë vërtet vetëm në nderon. Faleminderit juve shumë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Mirë,